Tani unë një kuriozitet kam. Ke marrë leje që ke ardhur këtu? Kujt? Personit që duhet i merrje leje. Kujt? Nuk e di se si e ke marrë guximin edhe ke ardhur këtu pa e pyetur atë. Shife pak pyetën çik. Ua. Po ku je, shpirt, kam dy orë që tras telefonën zemrë. Në zemrë ti nuk e di se qa ka ndodhër. E gjete, Beni? Po ndauni, ndauni, o Gimi, hajde ti qik më sipër. Ti Gjimi, zbrit poshtë. Beni të kërkoj aty. Hajde në tani, hajde. Hajde. Mos më folë. Mos më thuaj. O zemrë, kam dy orë që kërkoj për unë nazën, shpirt. Më ka rënë unaza që më ke dhuruar për 2 vjetorin e martesës, ajo me diamante në madhër shpirt. O, po, po. Ku ta njës, edhe ku ta përfundoj, sepse për ty kam për të folur shumë qka. Në në lëkurën të ndep shijet një njëri jërë zakonëshëm, një njëri mrekullueshëm. Unë ty të uroj shumë fat, uroj që sukseset e tua kur të mos ndalen, uroj që të shofë në majet të gjdo ëndre që ti dëshiron për veten, familjen dhe karrierën. Të dua shumë, jeta jote forever. Bota një vërtet surpriza kështu ju. Ishte shumë, shumë e bukur. Je me fatë se nuk ndodhë që ta nisim intervjisën dhe direkt të emocionojmë. Jo, ishte vërtet diçka që nuk e prisja, po menoja në fillim, po menoja regjizorin, pastaj po menoja bashorten, pastaj se po menoja me vërtet drejt e drejt, se robi drejtun. Normal, normal. Po ishte shumë surprizë e bukur, me Ariolën shkoj shumë mirë, kemi pasi bashkëpunim shumë të mirë edhe nuk e dija. Nuk e prisja. Jo, nuk e prisja, realisht nuk e prisja. Shiko, dëftoj të ullësh me që e emocionuar se po dridhesh. Më qo pak aty, më qo pak aty. Shumë falem derit.